Të nderuar shikues, mirë mbrëma me emisionin e përjafshëm i cili po transmetohet çdo të marrë këtu në TVM2. Mirë mbrëma edhe me një argument të ri. Tema e debatit të sontëm është fillimi me punë i prokurores speciale. Sa prokuroria speciale do të ketë mekanizma? Sa prokuroria speciale do të ketë mundësi që të bashkëpunoj me institucionet e këtij shteti për të ngritur dhe për të hetuar rastet të cilët dalin nga afera e përgjimit. Këtu do të doja të theksoja, sidomos rastet të cilët janë të një rëndësie të veçantë në opinionin shqiptar, rastin Monstra, rastin Kumanova, rastin Sopoti, por dhe shumë rastet të tjera të cilët mund të dalin si rezultat i materialeve të përgjuara të cilët i ka lideri LSDM-s Zoran Zaev. Për të folur mbi këto dilema dhe shumë dilema të tjera rreth sistemit të drejtësisë në vend, respektivisht çfarë funksionimi të shtetit ligjor dhe juridik kemi në Maqedoni, sa Maqedonia ka pas nevojë për një prokuror special, karshi prokurorisë aktuale publike dhe shumë çështje të tjera, sigurisht se në studio kam mysafirët për të diskutuar për këtë tema. Mysafir në studio kam zotin Bardhyl Kuka, prokuror publik në prokurorin republikane, tani në pension. Mirë mbroma, zoti Kuka, dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit, mbroma. Dhe Bujar Dardishta, avokat. Mirë mbroma, dhe mirë se keni ardhur. Të nderuar shikues, në këtë studio duheshte të jeti pranishëm edhe ministri i drejtësisë, zoti Adnan Jashari, por në momentet e fundit na informoi për shkak të një seance qeveritare e cila po mbahet në këto momente, nuk ka mundësi reale që të jeti pranishëm në këtë debat. Po gjithsesi se ne vazhdojmë debatin me mysafirët e paralajmëruar. Zoti Bardhyl, do të filloja me ju. Dje gjykata apelit konfirmoi vendimin e shkallës së parë për rastin Monstra, konkretisht për 6 akuzuarit për vrasjen e 5 fishë në liçenin e Smilkovës dhe i dënoi me burg të përjetshëm. Çfarë mendoni ju? Dje ministri i drejtësisë dha deklaratë dhe kërkoi që ky rast i kalon prokurores speciale. Para se të më përgjigjeni në këtë pyetje, unë do doja tani nga regjia që ta lëshon edhe njëherë deklaratën e ministrit Adnan Jashari pikërisht pas vendimit të gjykatës apelit ku i shpalli 6 persona të fajshëm dhe i dënoi me burg të përjetshëm. Ndjekim dhe deklaratën dhe kthehemi në studio për të diskutuar. Nuk është me rëndësi se në çfarë faze zhvillimit është procedura, përfshirë këtu procedura në lidhje me rastin Monstra, që të mund të për të dhe thot të vendos prokuroria speciale, në kontekst të asaj që ndëgjuam sot se gjykata e apelit dhe thot ka shqiptuar dhe ka shpallur vendimin dhe thot me të cilën është vërtetuar vendimi i shkallës së parë, ka fakti se për të gjitha rastet që në farë mënire janë apo burojnë nga përgjimet në bazë të ligjit për prokurori speciale, kompetente për të vendosur është prokuroria speciale. Si Bashkim Demokratik për Integrim, që në shqiptimin e vendimit në shkallë të parë, jemi deklaruar se vendimi duhet bazohet në fakte objektive, të drejta dhe transparente. Do të vazhdojmë edhe më tutje me këmbullsi që për këtë rast të kërkojmë edhe të gjejmë zgjidhje të drejtë dhe objektive dhe gjithnjë në prezencë do të faktorit ndërkombëtar. Si parti politike edhe do të përsëris, lësojmë se transparenca e fakteve është rrethan shumë e rëndësi që ndikon apo që mund të ndikoj në shqiptimin e vendimeve të drejta dhe objektive, dhe gjithnjë bas të këtyre fakteve mund të kthehet besueshmëria e qytetarëve në këtë rast, por edhe në punën e gjysorit në përgjithësi.
Kthehemi në studio, zoti Bardhylle, ndëgjuam deklaratën e ministrit lidhur me vendimin e dieshëm për rastin Monstra. Çfarë mendoni? Ministri mestierash thot në fund që nëse Lënda i kthehet prokurori speciale për të rifiluar sërish me hetimin për këtë rast, do të kthehet besueshmëria ndaj institucioneve të vendit. Mendoni ju që me këtë vendim të gjykatës apelit për Monstrën, ka një vendim apo merr një konotacion politik karshi atij që e ka si për obligim të jep vendim juridik për rastin? Fatkesisht, dënimi apo vendimi i djeshëm i gjykatës të apelit edhe një herë e humbi besimin në drejtsinë në Maqedoni. Qytetarët mbas këtij rasti nuk kanë asnjë arsye që t'i besojnë, të besojnë gjyqeve dhe prokurorive në ndjekjen, të them, ndjekjet farse. Ky është një proces, një farse, ndoshta siç flitet edhe nëpër kuluarit, për të mbuluar do apetite ose do kërkesat të tjerëve, edhe është kriju Monstra. Fatkesisht, ky si proces ka nisë ma herët, edhe para se të krijohet prokuroria speciale. Dhe kështu që prokuroria speciale nuk mund të ndërhynte në fazat e procesit. Tash procesi është në fazën e përfundimit, ma në fazën e apelacionit ku dha vendimin. Ngelet edhe faza para gjykatës supreme të Republikës së Maqedonisë. Prokuroria ende nuk është prononcuar se a do ta merr ose nuk e merr në kompetencat e veta këtë rast, nga që ajo rishta sa është formuar nuk i disponon ende me të gjithë materialet me përgjimet, edhe i bëhen shumë obstruksione në punën e saj për të filluar një përsjellje ose ndjekje në këtë rastit. Megjithatë, unë mendoj se prokuroria speciale në fazën e tretë, të themi, para gjykatës supreme të Republikës së Maqedonisë, do të mundet të ndërhyjë. Edhe deri atëherë sigurisht do të ketë kohë, do t'i mundësohet që t'i shqirtojë ti përgjimet. Dhe nëse gjen se në ky rast hyn ose është temë e përgjimeve, atëherë kompetenca e saj është e padiskutueshme. Por nëse në përgjimet, nga përgjimet derse nuk mund të hynë në kompetencat e prokurorëve speciale, fatkesisht ajo s'do të mundet të intervenoj në këtë rast. Mirisht, unë nuk kam besim edhe në gjykatën supreme se do të veproj drejt, pa amshëm, me profesionalizëm, me liqëmëri të plot, nga që di edhe nga rastet gjatë praktikës sime, shumë rastet të tjera fare nuk respektohet liqëmëria dhe panshmëria. Prandaj ndoshta, them fatkesisht, të akuzuarve, të dënuarve, do të mbetet vetëm dera e hapur dera e gjykatës së Strasburgut. Mjete juridike janë këta, po me masa ose me mjete politike mund të ndryshon dhe i situatë ndryshe. Për momentin, prokuroria akoma nuk është prononcuar, si që thash për këtë rast, a e merë, a nuk e merë në kompetencat e veta, dhe mbetet që të presim vendimin e saj për kyçje ose mos kyçje në procedurat e matutjeshme të këti rasti. Zoti Bujar, që më ndonë ju? Se i përket temës së shtruat në fillim debatit, më lejoni të theksoj njëherë para prakisht se pushteti në vendin tonë është organizuar në atë formë dhe në atë mënyrë që pushteti ligjvënës, ekzekutiv dhe gjyqësor të funksionojnë në mënyrë të pavarur, autonome. Ideja e organizimit të këtij pushtetit ka qenë një balancim mes pushteteve në vendin tonë. Rasti konkret Monstra është një rast, një prej testeve, jo testi kryesor, i gjyqësisë në vend. Për të parë, në vendin tonë, kemi vendime ligjore të drejta, apo jo? Në këtë rast kemi vendim ligjor. Me lejoni të theksoja diçka që mendoj që është me rëndësi për opinionin.
kur ekziston një perceptim të pjesa dërmuese e qytetarëve në vendin tonë, kur ekziston dyshimi apo mosbindja ndaj një procesi gjyqësor, është shumë e rëndësi në këtë rast organet e jurisprudencës, prokuroria siç janë apo gjykatat të veprojnë me kujdes pak më të lartë. Të jenë pak më transparent, se fundja fundit pushteti gjyqësor do të reflekton, do të garanton drejtësi, liri dhe barazi për qytetarët e vendit. Fatkeqësisht, është mendimi im personal, por besoj që edhe një konstatim i gjerë i opinionit, se siguria juridike në vendin tonë është në pikpyetje të madhe, është cënuar jashtëzakonisht shumë. Shteti së drejtës, drejtësia në mos të madhe, si në aspekt horizontal dhe vertikal, ka devijuar. Më lejoni, krahas kësaj potencoj edhe një thonjë latine, që shumë shtete me vlera perëndimore evropiane, e kanë të i kalu këtë fazë. Një thënje apo një parim latin që është jus es ars boni et IQ, që më përkthim do të thotë ligji, duhet të jetë arti së bukurës, i drejtësisë dhe barazisë. Tash sa i përket pushtetit ligjvënës. Pushteti ligjvënës harton, përpilon dhe bjen ligjet, por i takon gjykatësve në këtë rast, apo prokurorëve të zbatojnë ligjin. Në aspekt formal, ne mund të kemi dhe mund të mos kemi ndonjë vërejtje për ndonjë ligj konkret. Po kur vjen puna që ai ligj të zbatohet në praktik, të interpretohet, këtu kam frikë se vjen shprehje subjektiviteti, njanshmëria e vardhësve të institucioneve në këtë rast prokurorëve apo gjykatësve. Gjithë këto fjalë të bukura që i that për pjesën e zbatimit të ligjeve në praktik, shumë bukur tingëllon, megjithatë sa e kemi realisht në praktik të gjë që e thoni ju. E para e dyta, për vendimin e dieshëm të gjykatës së apelit, reagoi dhe pala mbrojtëse. Po. Duke thënë se prokuroria në fakt gjykata e apelit nuk i ka marrë në konsiderat as dëshmitë e siguruara, të cilët dëshmojnë të kundërtën e asaj që thot prokuroria publike për rastin Mostra. Më lejoni të theksoj edhe diçka. Është pak indikative për shpejtimi i shqiptimit, vendimit shkallës dytë në këtë rast gjykatës së apelit, se në opinion flitet gjërat gjatë. Tani jo më larg se sot kemi iniciativë përveç nga pala shqiptare në këtë rast që janë të Burgosit me dënim përjetshëm, kemi iniciativë edhe nga palat e viktimave që i rastit procesohet në prokurorinë speciale. Se çka është kompetente apo nuk është publike që rastet duhet të procesohen tek prokuroria speciale. Po vetë fakt. Çfarë është ajo që i mungon? I mungon pikëspori kredibiliteti, besueshmëria, siguria juridike është në temose. Jo rastisht kemi edhe formimin e prokurorisë speciale në këtë fazë. Se po të ishte prokuroria themelore e vendit tonë, aq funksionale, nuk besoj që nuk do kishim pas nevojë të formohet edhe kjo prokurori speciale. Po do ta hetonte, dhe të zbulon të rastin. O shumë e rëndësi, ritheksoj edhe njëherë, gjykatat, në fakt, prokuroria të reflekton për të hekë mosbesimin dhe dyshimin të qytetarët. Verdikti i saj të jetë me vend dhe i drejtë dhe ligjor. Ndërsa sa i përket se deklaratës ministrit se gjykata e apelit është, vendimi i gjykatës apelit është jo kompetente. Akoma ne nuk kemi pronësim nga prokuroria speciale për marrjen e kompetencës nga prokuroria ekzistuese, respektivisht themelore, për diskutu kuptimin e kompetencës. Akoma, ne nuk kemi pronuncim nga prokuroria speciale. Nëse deklarohet prokuroria speciale, që e merë këtë rast, në procesim e sipër, andaj është e tërgjon. Po të ndodhë, çka nëse nuk e merë? Vlerëson që nuk e merë rastin. Atërë zhbojnë. Atërë të është efektive dhe prodhon efekt juridik vendimi shkallës dhe gjykatës apelit. Zoti Kuka, përveç prokurore speciale, na nevojiten edhe gjykata speciale? Për momentin, kuvendi, ligzansi... Sepse kësaj radhe, gjykata apelit, si pas palës mbrojtëse të procesit Monstra, nuk i ka marrë parasysh dëshmit të cilët kanë qenë të siguruar nga pala mbrojtëse, si kundër dëshmin dhe asaj që thuhet në prokurori. Për punën se cilat dëshmi i ka marrë, cilat nuk i ka marrë, atë masë miri mund të adin palët ose avokat mbrojtësit që kanë qenë që kanë përcjellë procesin nga fillimi deri në këtë fazë. Neve të dhënat i kemi nga lajmet ose nga ato se çka thon mediumet. Prandaj
nuk kisha për të hyjë në shumë, në atë se cilin argument prov e ka marrë, gjykata e apelit cilin nuk e ka marrë, por vetë fakti që për një vendim të tillë të merret, si tha edhe kolegu, në një mënyrë të përshpejtuar, ajo flet diçka se ka një mbrapavije. Mendoj se do të ishte mirë, sikur që në momentin kur u formua prokuroria speciale, kjo lëndë, kjo çështje të pezullohej, përderisa të prononcohet prokuroria speciale. Pra të jepet kohë asaj të prononcohet. E pranon kompetencën e kësaj këtij rasti ose nuk e pranon kompetencën? Nëse nuk e pranon kompetencën, atëherë mund të vazhdonte rasti për më tutje në faza të tjera. Nëse jo, do të priteshte. Prokuroria speciale, më falni, nuk prononcohet sepse ajo thot zyrtarisht nuk kam asnjë kërkesë zyrtare nga avokatet mbrojtës që lënda duhet kërkojnë që lënda të procesohet nga prokuroria speciale. Në ndërkohë, avokatet mbrojtës të rastit Monstra thonë se zyrtarisht i është dërguar prokurore speciale Katica Janeva kërkesë për ta marrë lëndën në shqyrtimin në kompetencat e saj. Këtu, tani çfarë duhet të presim? Sa kohë duhet, çfarë është ajo procedurë ligjore derisa ta merrni? Njëna pal thotë se kemi dërguar kërkesë zyrtare, tjetra thotë se akoma si keni përgjigje. Marr. Unë mendoj se problemi qëndron aty se prokurore speciale, edhe pse ka filluar me punë, asaj i bëhen 100 obstruksione që të mos mundet ta kryej punën e vet. Ajo insiston që të nxjerrët ligji për shërbimin e prokurisë sociale, që nënkupton mundësinë e saj për të punësuar daktilograf, arhivar, edhe shërbime të tjera, pra për të ndërtuar strukturën e prokurisë speciale me resurset njerëzore. Ajo këtë nuk e ka. Edhe nuk i mundësohet që ta krijon këtë. Në mungesë të këtyre resurseve, ajo vetë duhet të themi në arhiv ta pranon kërkesën, vetë duhet ta regjistron ose me ata të paktën me çatë prokuror që i ka, por të ketë për personelin përkat se nuk i ka. Edhe kjo ndoshta është arsyeja që ajo nuk është në rrjedhë se sa lëndë ose sa kërkesa kanë marrë. Nëse nxjerrët me procedurë të shkurtuar ligji për shërbimin e prokurisë së saj, atëherë ajo do të mundet ta kompleton organin e vet, duke filluar nga daktilografët e deri te bashkëpunëtorët profesionale, referentët e shërbimit, këshilltarët e shërbimit të tjera. Për momentin ajo i ka dorë e lidhura dhe nuk mund të vepron. Pra, këtu qëndron ajo se avokatët thotë se kemi dërguar kërkesë, ajo thotë se akoma se ka pranuar. Ajo ndoshta nuk e ka kontrolluar akoma arhivën. Për shkak të obstruksioneve që i bëhen. Të ndërlidhen me Zoti ku ka tha obstruksione. Po. Kjo mënyrë e sqarimit të kësaj çështje nga ana e Zotit Kuka, a nënkupton se kemi sulm ndaj prokurorit special apo ndaj marrëveshjes së Prizhinës? Shoqëni, themelimi i prokurorisë speciale është pjesë e marrëveshjes Prizhina, e dalme 2 qershor nga 4 liderët politik. Normalisht ekziston opinioni apo dyshimi se në horizont prokuroria speciale në masë të madhe tentohet sabotohet. Prokuroria speciale është themeluar si prokurori ad hoc, ka mandat caktuar. Prokuroria speciale në fillim kërkoi 5 lëndë për hetim. Nga prokuroria themelore ju dërguan 36, prej cilave për 34 shpalli kompetencë. Që do të thotë? Ngrem procedurë për 16 lëndë. Do të thotë, është dhe një element tjetër, se jerasisht thuhet në shkollën juridike se djalli nuk fshihet në parimi, po në detaje. Është një nen në prokurori, në ligjin për prokurori speciale, ku thotë që prokuroria speciale në afat prej 18 muaj duhet o të ngritë procedurë për aprake, hetimore, apo të mbyllë një rast konkret. Dhe duke u ndërlidh, me këtë që tha, sepse janë në pyetje 16 raste, pikrisht, më lejoni të ndërlidhem pak edhe me kolegen. Duke pas parashysh edhe mosvotimin e ligjit për shërbimet kushtimisht tonë tekniko-administrative të prokurorisë, kështu siç është e pamundur të 34 rastet ti heton, ti proceson para të ngritë ndonjë akt akuzë. Për arsye se mungojnë resurset njerëzore, kapacitetet tekniko-administrative për zbatim kësaj. Kur sa i takon rastit të Monstra, se a kanë dorëzuar kërkesë apo jo. Javën e kaluar ishin aktual ngjarjet e Kumanovës, seanca për ngjarjet e Kumanovës.
dhe për medium edhe portalet ndryshme u tha që nuk ka kërkes, po mas 2 apo 3 ditve doli që ka kërkes dhe në mënyrë plëtsuse dhe shtes do të pronësot prokuroria speciali për këtë ras. Sa i takon rasit monstra do lejom ditve në vijim, dhe shta kam rindu një kërkes pa akoma nuk është marrë në konsiderat, dhe presim 2-3 dit apo më shumë, do të pronësot dhe prokuroria speciali për rasit monstra. Lantë, 34 lantë që i kanë qurë një herë. Ajo kërkoj, si pasë mundësive dhe kapaciteteve njërzore, pra profesorëve të tjerë që janë ata 12 në ditëmi të saj, kërkojnë të që në gjdo 15 ditë të i dërgojnë nga 5 lantë, që sistematikisht të i përpunojë jo. Prokuria e përgjishme, ose Prokuria Republikanë, dhe gjithë me për mesa saj, gjithë këta prokurit tjera, nuk e fillu nga Kumanova e Shkupje nga ka, i qunë me njëherë 34, që ta përmbytësim atë. Ajo duhet më brenda 8 ditve duhet t'ja qojnë ata landër, nuk e? Edhe ajo tash, thjesht, objektivisht nuk ka mundësi të veproje me njëherë në 34 landë. Kjo është qëllimi që ajo të përmbytët. Zoti Kuka, këtu me këta më latë përshtypje që e thatë, a mund të themi se shkolla vjetër që ju sigurisht e njifni mirë e jurisprudencës thotë se kundërshtarin mund ta përmbysish vetëm duke i grumbulluar materialet të tepërta. A është kjo ajo pjesë e asaj loje? Pikërisht ajo është. Pikërisht ajo është. Se, themi, unë, përderisa isha në punë si prokuror, ndryshë është një lanë kur ta studiosh 2 orë, 2 ditë, po edhe 2 javë, e ndryshe kur ti i ke grumbullin e landeve dhe du të gjitha ti përshkush. Atër sa të dush të jesh profesionist, të jesh respektojsh lishmërin, të respektojsh parimet e, të themi, të kodit, të etikës e prokurorve, ti objektivikisht nuk je në gjendje të respektojsh të gjitha to, nga që landet du të vendosin, du të përgjigjish, edhe kjo është të mos jesh në nivelin profesional, në nivelin e panshmëris. Ka shumë dilema rreth asaj se si duhet kapaciteti njerëzor, kapaciteti thjesht bashkëpunimi me institucionet dhe tjera e tjera për t'i arritur një qëllimit të caktuar prokuroria speciale. Mi qitha to, kur prokuroria speciale i kërkoj 5 landët e para dhe prokuroria publike i dorëzoj me një herë edhe 35 landë. Në ndërkoha jo ende pa i pa, doli në një presë konferencë dhe tha se për 14 landë, që dje u bon 16, ajo do të ngre procedur para hetimore për materialet që rrjedhin nga përgjimi. Paregullësit zgjedhore. Dhe do t'jenë pikërish për paregullësit zgjedhore. Prej ku aqë shpejt, prokuroria speciale, pase për qëfar duhet të jetë rasti i parë me të cilën duhet të miret ajo, e ndhe pa i pa materialet pa i shoshitur mirë. Se ishte me një hershme konferenca e prokurores. Landet e saj grumbullon, nuk do të mundet të jetë landet i punoj me një herë, por i ndau si mbas, themi, lamis ose si mbas përkatsis të landeve që jenë. Dullë se 14 ose 16 landet ishin nga shkeljet, nga paregullësit zgjedhore. Në kodin penal ka një kaptin të tanë që numëron 8 vepra penale kundër zgjedhjeve dhe votimit. Mashtrimi në zgjedhje, falsifikimi materialeve zgjedhore, mitmarje, mitdhanja në zgjedhje, zhdukje materialeve zgjedhore e të tjerë. Pra, kjo është një kaptin të tanë. Edhe është shumë e arsyeshme që kur ti përkushtohen disa landë të jenë të tami ata landë të gjitha të njajshme ose të njëjtës qështje. Prandaj, ajo duke ditë, duke i pasë për cilë përgjimet, se si thotë, si në jodë në përgjigjime, ti marim ata qoveqinja ta, ti marim ata i dhe këtë vesh për veshje dhe ti qojmë, na duhe një 300 letër njoftime që ti qojmë këndej, andej, na duhe të e sa përgjime që opinioni më barë i digjojti, pra ishte e qartë se në zjedhet ka pas shumë për regullësi zjedhore. Dhe ajo tash këta 16 landë do t'ju andan
12 prokurorëve të vetë. Në çdo landë, me sa kuptova, nga 2 prokurorë veprojnë për të njëjtën landë, 2. Ajo për hir të objektivitetit, për hir të ndihmës që mund të japin njëri tjetrit, që të jenë ma praktik, ma ajur, edhe nuk mendoj që këtu ka gabu ose ka shpejtu prokuroria që ka vendosë mës pari këta landë, 16. Mandje do të fillon me landë të tjera, si kur të vinë. Atje do të kjetë edhe, nuk është pronuncu edhe për rasin, Rover, Burgosja, arrestimin e Lubit Burgosit, nuk është pronuncu për vrasjen e Neshkovskit, ose një... Do të pronuncohet si pas për kohës. Qartë. Me rëndësi për opinionin shqiptar është edhe rasti i Kumanovës, për të cilin lideri Ilës dhe më Zoran Zaev edhe për këtë rast ka thënë se posedon do bisedat për gjuara. Por, me që ky rast është ende në fazën e hetimit, ju jeni avokati të akuzuarve të rastit Kumanovës, do të përmen vetëm pjesën e keq trajtimit të akuzuarve ditën që u transportuan për në gjykat, në seancën dëgjimore në gjykat, dhe sot pat edhe një reagim nga ana e avokatit të popullit në një takim që e ka pasur me ambasadorin e Kosovës, dhe kanë konstatuar në bazë të asaj që kanë parë dhe janë njoftuar nga vetë të paraburgosurit që ka elemente për të ngrit kallëzim penal për vepër penale ndaj në punësve policor për keq trajtime. Tek e fundit, këtu cënohet liria dhe drejta e personit. Cënohen në farë forme edhe konventat ndërkombëtare për të drejtat të burgosëve. Unë e vërtetë është jam i kish drejt për drejt në rastin e Kumanovës, paraprakisht desha tem për rastin e prokurorisë speciale. Prokuroria speciale për rastet në fjalë për prekullsinë zgjedhur nuk ka gritë akt akuzë. Ka grit procedurë paraprake. Për procedurë paraprake mjafton të kesh vetë indicie, nuk do të thotë që të kesh edhe fakte. Se indicie të shpinë fakte, mandej varësisht prej fakteve mund të ngritet akt akuzë apo të procesohet rasti më tepër. Në rastin e Kumanovës, javën e kaluar ishim dëshmitar të seancës për vlefshmëri të akt akuzës, për arsye se prokuroria publike veprën juridike është e kvalifikuar si terrorizëm, kurse mbrojtja, avokatët dhe të akuzuarit të cilët janë 29, një zëri kundështojnë fuqishëm se gjithçka mund të ketë të për terrorizëm jo dhe shoqërim terrorist, si që është kvalifiku vepra juridike. E vërtet është, kemi qenë dhe kemi vizitu në për burgjët e Macedonisë, e vërtet që është ushtrodhum ndaj tyre, gjatë transportimit të tyre prej në gjykat në burgjët, në Shkup, Manastir dhe Prilet. Fatkeqësisht, është denoncu si rast para prokurorisë publike, para ministrisë punëve të mbrojtshme, është njoftu avokati i popullit, OSBE-ja, ambasada amerikane, komiteti Helsinkut për mbrojtjen e drejtave të njerëzit dhe gjithë instancat dhe faktorët relevantë vendor dhe ndërkombëtar. Rasti ngjarje të Kumanovës apo rasti lagjës së trimave. Vlerësoj se qysh në fillim procedura paraprake e zhvilluar korrektpot në mënyrë antiligjore. Kolega që është sonte me ne ka qenë prokuror dhe sigurisht procedura dhe normat ligjore sa i takon ligjet për procedurë penale i një shumë mirë. Në Macedoni kemi ligjë të ri për procedurë penale, kushtimisht në sistemi amerikan. Citoj nenin 302, paragrafi 5, që thot, prokuroria gjatë marrjes në pyetje të dyshuarve apo të akuzuarve, është e obliguar, në mënyrë obligative, duhet t'ja prezenton faktet të dyshuarit apo të akuzuarit që disponon, që i akuzuari apo në këtë rast i dyshuari të mund përgatit mbrojtjen e vetë gjatë seancës dëgjimore. Një gjë e tillë nuk është thënë. Sigurisht që me ligjin e ri për procedurë penale, gjatë marrjes në pyetje, prokurori kur të merr një të dyshuar apo një të arrestuar në pyetje, gjatë marrjes në pyetje paraprakisht, gjatë dhënies së deklaratës, duhet ta verifikon gjendjen shëndetësore të dyshuarit apo në këtë rast të akuzuarit. Në opinion kanë qarkulluar lajme, video e shumë sende tjera se të arrestuarit kanë qenë të keq trajtuar në mënyrë më mizore të mundur. Dhe krejt kjo le të kupton që edhe ky proces në mënyrë flagrante cënohen të gjithë të drejtat të njeriu të garantuara me ligj, kushtetutë dhe me konventat ndërkombëtare.
Vjen keq theksoj se siguria juridike devimi së drejtës është në përmasa jashtëzakonisht më dha. Dhe kjo është e përshqetësuese. Jo rastësisht edhe raportet Komisioni Evropian. Raporti Komisionit Evropian. Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson se liridhe të drejtët e njeriut, të cilët janë të garantuara me kushtetutë dhe ligj, sidom me konventa ndërkombëtare, janë cënuar në tej masën mashtoni. Për atë arsye është gjendja dhe sot siç jemi. Se logjikisht edhe kriza politike prodhon edhe krizë juridike. Qartë. Ka pasur edhe një iniciativa nga pala kosovare për ekstradimin e të arrestuarve që janë shtetas të Republikës së Kosovës në të ekstradim për në Kosovë. Juridikisht, si shkon kjo procedurë? Juridikisht, për arsye se vepra për momentin është e kryme dhe është e bome në Republikën e Maqedonisë, Republika e Maqedonisë, më thonë ligjet vendore janë kompetente për rastin konkret. Më lejoni të theksoj shqetësimin tim, si dhe vlerësimin tim se ngjarjet e Kumanovës duhen të trajtohen me një kujdes të tepërt veçantë. Duhet të ketë hetim ndërkombëtar, për arsye se këtu kemi të bëjmë me shtetas të Maqedonisë, të Kosovës, të Shqipërisë dhe Gjermanisë, një shtetas i Gjermanisë. Këtu duhet hetim ndërkombëtar i gjithë anshëm, se ka elemente ndërkombëtare në këtë rast, respektive shtetas të hujë. Dhe çdo mend për të qenë më transparent dhe më korrekt, prokuroria themelore në Republikën e Maqedonisë është mirë se ata kanë bërë marrëveshje edhe me shtetet perëndimore për ndihmë juridike të ndërsjellë, për shkëmbim përvojash, për arsye se vepra apo kualifikimi juridik i kësaj vepre për terrorizëm për 39 akuzuar duhet kujdesi veçantë. Nevoja për formimin e prokurore speciale për të hetuar materiale që darin nga afera e përgjimeve, a nënkupton kjo se kemi funksionim të gabuar të shtetit juridik? Zoti Kuka. Pa, vesh, duhet ta vërtetoj këtë se përndryshe nuk s'kam përgjigje tjetër. Ju keni punuar edhe si prokuror? Keni punuar kam punuar 15 vite prokuror. Prokuroria nuk do them që gjithmonë ka qenë e shkëlqyer, por ka pas një rend, ka pas një qëndrueshmëri. U mendoj se vitet e fundit prokuria është kthyer në prokuri jo shtetëror, por partijake, partisë të pushtet. Një lloj siç janë organet e policisë ose policët në zgjedhje që kryen militant rolin e militantëve të partisë. Policia, shtabi i zgjedhor në lokalet e Ministrisë së Punëve Brendshme. Policët dalin në rrugë, këtë autobus e ndalin, atë nuk e ndalin. Pra, militantët të partisë. Po e njëjta, fatkesisht, kujtoj se tash edhe prokuria ka mbri në këtë gjendje, sa që prokurorët ma, jo që nuk jenë të panvarun, se të panvarun një është vetëm gjukaci, prokurorët është i më vetësishëm, pra një shkallë ma e ullët se sa panvarsia që e kanë gjukacit, por edhe atë më vetësin ma nuk e kanë prokurorët. Kam pas rast që përshumët ku haptas duket se është rast i montuar. Prokurori pranon ndjekjen, pranon ndjekjen edhe vazhdon, gjykata edhe e dënon. Edhe që unë në punën time u përpoqa që në gjykatë supreme të kërkoj mbrojtje në ligjshmërisë. Diku pata sukses, po diku edhe nuk pata sukses. Që përshoj se edhe gjykatësit suprem janë, të themi, partijak. Ajo është fatkesi. E, pikërisht, prokuria, themi, kjo prokuria e speciale, u formua për të zbardhur dhe për të ndjekur veprat penale që rjedhin nga rjedhin dhe kanë lidhshmëri me përgjimet e pa autorizuara. Pse nuk e bëri këtë punë prokuroria aktuale publike? Nuk mund ta bëjmë për shkak se si thash ajo është sot partijake. Po arsyetimet e prokurorit Zvrlevski janë sepse ato respektojnë ligjin dhe kushtetutën dhe në kodin penal sipas prokurorit Zvrlevski, ato bazohen vetëm në fakte dhe në dëshmi. A nuk mund të jenë materialet e përgjuara një bazë për të ngritur procedurë parahetimore? Pse tani mundet prokuroria speciale për të ngritur ato? Po me lejonit theksoj atë shka theksova dhe në fillim të misionit se ligjet në aspekt formal duken të bukura, duken të mira, por kur vjen punën për t'i zbatuar në praktik, atë devijon në mas të madhe, por atë arsye kemi edhe prokurori speciale, se po qëse, prokuroria themelore dhe funksionon të në suazat ligjit.
do ishte drejt dhe barabart për gjithë qytetarët e vendit. Çdo mëse nuk do kishin prokurori speciale. Prokuroria speciale. Për tashmë, shiqoni. Tashmë nuk është irrelevante fakti se kush ka përgjuar, i përgjuari ka bërë vepër penale apo përgjuesi. Relevant është se kemi devim të së drejtës. Shkelje flagrante të lirive themelore të njerëzve, lirive themelore dhe drejtët e njerëzit. As pak nuk është më relevante se kush ka drejtu, kush ka bëve për penale. Ajo dhe ishte, zdo men, dhe ishte rëndësishme në një kontest civil për të vërtetuar shkallën e përgjithsisë. Kurse sa i takon këti rastit, këtu më as pak nuk është relevante. Relevante është se është deviju e drejta. Siguria juridike e qytetarëve, që është themel kushtetus, në vend është së në. I rastisht të kthejmë pak edhe të ngjarjet e Kumanovës, Komisioni Evropian, ose BE, është Departamenti Amerikan i Shtetit, ngjarjet e Kumanovës i ka cilësuar si incident i armatosur dhe kërkon hetim ndërkombëtar. Stament se ose BE dhe Departamenti Amerikan i Shtetit janë me më përvoj në këtë sfera? Se ne. Se ne. Kur ato cilësojnë grup respektivisht incident i armatosur, zdo menë sa i ras duhet hetohet fije për peni. Dhe ju shpresoni në këto? Po si çdo herë, shpresa vdes e fundit, shpresojmë që kësaj radhe, për arsye se ngjarjet e Kumanovës ndodhen në një rrethon, në një interval kohor, ku Maqedonia vetëm se më u fut në një farë forme në krizë politike, ku edhe stabiliteti në pikpyetje. Po dhe alojnë kohës, ose. Ku fëllëshe për prokurorin, se sa jemi të më vësishëm. Du të përmenë vetëm dy raste në botë. Tene, unë punova 15 vjetë në prokurori. Për 15 vjetë, 5 prokuror, krye prokuror, unë ndruan. Mandati se cilit ishte nga 6 vjetë. Asë njëni nuk i bëri 5 vjetët nuk i kaloi, këtë 3 vjetët. Pa i botë 3 vjetë, zjedhe të reja, një garniturë e re politike, e shkarkojshin prokurorin në pashën, vëndoshin prokurorin e tyne. Vindë të tjetra garniturë, tjetin prokuror. 5 prokuror për 15 vjetë, dhe të thasin, mesatari nga vetëm prokurori i fundit, e mbushi mandatin. Të tjerët i shkarkojshin. Kjo të regon për një jo stabilitet, për një ndikim të fortë të partisë në pushtet. Ndërsa, në Kroci, edhe atje mbashim, prim në kohën e HDZ-s, Tujmanit, u mbajtën disa herë zgjedhje, prokurori në 3 garnitura politike ngeli i njëti. Edhe patëm një takimi vizit të ne, dhe unë thëmë, si është e mundur, thashtë kjo, ne thash, prej 6 vjetëve mandat, 3 vjetë nuk i bon edhe e ndrojtë të ju, unë thashtë shof ligjin. Edhe i përmbajmë ligjit, kështu që asë një në garnitur nuk i japë asë pak material të më kritikoj ose të merë masat të më shkarkoj, për shkak se jam kritësisht brenda ligjit. Pra një fuqi e jashtëzakonshme ati prokurori ti përballoje 3 garnitura politike. Ndërsa prokurori i Turqisë, edhe një forcë edhe më të madhe tregojti, kryetari i shtetit, nuk më kujtohet tash Gjul kush ka qenë atje, formoi parti edhe regjistroi. Prokurori, sipas kushtetutës së tyre, kishte të drejtë autorizim të ngrej edhe kërkoi shlyerjen anulimin e regjistrimit të partisë së kryetarit të shtetit. Te ne s'mund ta mendojmë këtë ti kundërvejemi partisë në pushtet. Kroatët e burgosën kryeministin Sanaderin. Ne zguxojmë shoferin e kryeministit ta burgosim. Atje nuk pati nevojë as për prokurori speciale për të pastruar rasti Sanader apo rasti Janša në Sloveni. Unë shpresoj, shpresat i kam të prokuroria speciale se vetëm kjo do të bëjë ndryshime. Edhe do të bëjë se kam mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, e miqve të Maqedonisë, edhe shpresa ngelen të ajo, edhe jam i bindur se ajo do të bëjë. Nuk besoj që do të bëjë komisioni anketus pranë kuvendit Maqedonisë. Ai komision, deri tash, asë një herë, sa herë që janë formu komisione, asë një komision nuk ka dhanë rezultate të duhura. Gjithmonë, puna është me obstrucione, me eskivime të tjere dhe ai kanë përfundu me debakel. Edhe këj komision, me ndoj se nuk mund të, qka të presun për e ati komisioni anketus, kur nga 16 vetë më të këtë janë antarët atë komisioni, nëndë janë të vëmëros dhe pëdëshës,
man 8 vëmëros të një i PDSH-s, që i quen 9 në 1-9, dhe LDSM-ja ka 4 kandidat, BDI-ja 1 edhe 2 deputet të panvarën. Pra, mos prit këtu se me votë do të fiton komisioni në këtu, do të zjerën diçka të re. Por, shpresat i kam të prokuroria speciale se kjo, si që thash, me ndihmën e të hujve. Me gjitha to transkriptet nga dëshmit që i tregojnë dëshmitarët, apo? Në kuadrë të komisionit anketuas, do duhet të shkojnë të prokuroria speciale. Gjithsesi. A këta të komision anketuas, do të shkojnë. Edhe të nuk ka organ në Maqedoni që mundet ta ignorojë prokurorin speciale. Nëse prokuroria speciale kërkon prej një organi, prej një ministria, prej një organi tjetër, të dhana, ose të kërkon të bëjë shqyqim në dokumentacionin, nuk ka fuqi asë një organ që t'i kundër veti ta refuzoje. Ajo ka kompetenca sa që edhe në materiale që mbajnë siglën sekret, ose e konzervume, pra nuk mund të t'i shqyqim, ajo edhe atje ka të drejtën t'i shqyqoje. Autorizimet e saja janë habitëshëm se sa janë të mëdhaja. Të ndërlidhim pak, desha të ndërlidhim, se përmendi rastin e Sanaderit, kratësi, deshtëm apo nuk deshtëm, atë që e paralemroj Rozmari Di Carlo pra 2-3 viteve, dekriminalizimi Balkanit e du të ndodhë. Filloj me Slovenin, me Janshën, vazhdojnë në kratësi me Sanaderin. Përmendit pëse në kratësi nuk është e nevojshme të formohet prokurori speciale, se në kratësi dhe pronë parimi forca e ligjit, jo ligjit forcës. Kupton? Dhe ato si shtetës, si në ishë Jugoslavisit, tanë janë më të avancuar në aspektin juridik, është shtetës e drejtës, më avancuar se vendi jo. Shqipëria është në prakë për dekriminalizim, kuptimin, propozim ligjin në sferën juridike, apo reformat thella. Serbia një farë forme, pastroj me ishë kriminalitet luftës, me gjigatën e vetë, Kosova gjithashtu me gjykatën speciale, ka mbetë veç Maqedonia të reformohet në sferën juridike dhe si Balkan dhe si tërsi të shkojmë aty ku dojmë shkojmë. Zoti Bujar, në Maqedoni prokurori speciale, në Kosovë gjykatë speciale. Gjykatë speciale. Cila peshon më tepër, cila ka efekt më të madh? Si qoni, në Kosovë u themelua gjykata speciale për arsye të pretendimeve Dik Marti, si që dihet publikisht. Ato janë pretendime, akoma nuk ka indicia po fakte konkrete se çka dhe si. Kurse në Maqedoni, jo rastësisht, përgjimit e paleshme datojnë nga viti 2005 dhe në 2015. Në fakt, prej 2006 dhe në 2015. Më thëmë për një periudh 70 vjeqare. Dhe më thëmë për atë periudh, këtu në mënyrë masovik janë shkej lirit themelore të njëriut. Dhe tani, gjykata speciale, deshëm apo nuk deshëm, duhet të jetë ndërcimi dhe tyres. Pa më varsisht të obstruksionve të cilët të tentojnë të i bëjnë. Jo rastisht ne kemi qenë dëshmitarë se me javë, apo me ditë të tëra, apo me netë, kanë zgjatë bisedimet për emne e prokurore speciale. Kushtë të mishtonë kre prokurore speciale me ekipin që do të vazhdojnë. Dhe jo rastisht në ligjën është e parapame se gjdo jetim, gjdo veprim që i miret vetëm me nënshkrimin e Katica Janevës në këtë rast. Jo edhe prokurorve tjerë. Drejtë ekskluzive ka vetëm Katica Janeva, një nënshkrim. Dhe aty ku është një nënshkrim, janë shpresat më të mëdha. Aty që nënë dhe forca e saj. Dhe forca e saj. Që 12 prokurorë dhe të punojnë, në fund ajo e nënshkrim. Në fund ajo dhe të parafirat, se qka dhe të bëndë. Edhe këtu janë, dhe me thonë, ideja është që shpresojmë të këtë sukses. Se nëse edhe kjo prokurori speciali nuk të këtë sukses, vajhaltë. Prokurori publik para disa ditëve, para 10 ditëve, le të themi, ishte për vizitë zyrtare në Rusi, ku atje firmosi një marrëveshje me prokurorin publik rus për bashkëpunim, sidomos në sektorin për krim të organizuar dhe korrupsion, që model të mirët modeli rus. Me që Maqedonia më tonë të jetë pjesë e bashkësisë evropiane, të respektonë ligjet konform bashkësisë evropiane, atër, pse kemi nevoj për modele ruse, kur kemi për bazë modele të shteteve të zhvilluara demokratike ku zbatohet dhe respektohet ligjin në përpikshmëri?
Zoti Vardër. Nuk e pas kam këtë dhanë se ka qenë prokurori në Rusi, nuk e di. Por edhe nëse ka lidhë në i marveshje, nuk ka ndojnë dam për saj. Ajo aqë ma shumë e përforsonat bashkunimin ton. Por do t'ishte mirë që atë veprim, ose atë bashkëpunim, të zjerohet edhe me shtetet tjera. Aqë ma tepër me shtetet balkanike. Si shta edhe kolegu Bujari, se në shumë vepra penale të përfshira në këte, në prokurimin speciali, ka element të jashtëm. Kur element jashtëm, atëherë duhet dojë mas të vërhet bashkëpunim me organet e shteteve përkase. Në qëtënia në vitin 2010, kanë zjerë një liqë për ndihmë juridike ndërkomtare në fushën në fushën penale. Po, deri tash, ndoshta s'kishte ardhur rasti që të përmendim atë ligj, ose se tash vjen në aktuel, bëhet edhe zbatimi i atij ligji. Kështu që neve do e mos duhet të bashkëpunojmë. Këta, kur një shtetas ton, themi, bën një vepër penale, në bashkëpunim me një element, me një shtetas të huj, si që kemi rastin, themi, me pajisjet përgjimeve për Izraeli, ku dishohet se është marrë një shumë mito për rishfeti. Pra, dikush e ka dhënë atë rishfet. Tash, përveç që bie në përgjegjësi penale, ai që e ka marrë, po edhe ai në Izrael, që e ka dhënë këtë rishfet, edhe ai ka bërë një vepër penale. Kemi rastit, themi, me Kinën marrëveshjet, provizionet për ndërtimin e rrugëve. Kemi rastit për Banka Makedonska, ose ajo ndoshta nuk hinë në këtë, se është para 2005-ës, po tenderat të tjera të hinë. Kretë këta, ndoshta do të ashtuim që të vëndojim, të rrisim bashkëpunimin edhe me shtetet tjera, jo vetëm me Rusinë. Sa i takon marveshjes kërë prokurorit Maqedonisë, që në atë vizit ka prezentu prokurorin e Republikës Maqedonisë, unë shoshëm shqetësuse, për arsye se në Maqedoninë është investuar shumë nga Usaidi, i rastësisht kolega mund të dinë, për është pension, se fillimisht gjitha kompjuterat që gjinde në parë gjykatë dhe në parë prokurorit publike janë dënacion nga Usaidi Amerikan, nuk janë nga Rusia. Dhe mas gjithë kësaj krizës dhe prokurorit speciale të shkohët dëmat një marveshje tilë me Rusin është shumë shqetësuese. Për mua personalisht po mendoj që dhe për një pjesë të opinionit, se qka është bën atë marveshje dhe qka flitet për atë marveshje, duhet të dinë vetëm akteret kryesor. Po vlerësoj që duhet të shihet me një sens dyshimi. Por arsye se ne nuk e dim akoma rezultatin përfundimtar prokurorisë speciale se kush nga akterat kryesorë do ndiqet penalisht apo nuk do ndiqet. Dhe kjo më le të dyshoj. Mendoni ju që do të ketë më lehtë se prokuroria speciale nëse kryeministri jep dorëheqje? Po mendoj që me dorëheqjen e kryeministrit ndoshta do të fillon të frymon më lehtë prokuroria speciale. Leoni këtë konstatim të ajep këtu. Drejtësia atë pret. Drejtësia atë pret të fillon. Që në fillim? Të kipot, si duhet, dhe të zbatohet dhe të vepron si duhet. Më leoni të theksoj prokuroria speciale, për vlerësim tem të këthejmë pak edhe njëherë në fillim të emisionit, se li rritë të drejtët i edini që në Maqedoni, në mas të madhe, shkelet një prej parimeve më themelore kushtetuse prezumimi papajsisë. Ju dinisht ndodhë në përvendin të. Thirët nga policia kushti mishtonë, barë të tëri në gjykatë, akoma pashpal një vendim gjykata, linqot me diume. Kënë në një shtetë që të pretendon, tjetë në strukturat e atlantike, kënë në asë një mënyrë, nuk u zonë të ndodhë. Kemi linqim klasik. E që farmasa duhet të miren për të ndëpërër këto? Këtu duhet të bëtë, shëqoni, tani nuk mund ta veqoja po të gjej vetëm faj individual, faj pak do të lipet në mënirë pak kolektive. Nuk ban ti veqoj në gjarit. Duhet gjithë kusht të e kontributën e vetë aty ku mundët. Se sistemi drejtsis nuk është indertume dhe komandohet vetëm për një njërit, apo dy, apo tre. Gjithë kusht duhet të jep kontributin e vetë që drejtsia, në fakt sistemi juridik të jetë mëj drejtë.
dhe më efikas. Si avokat. Po. Dhe ju, zoti Kuka, si prokuror që keni funuar. Që të dy, si mekanizma, për të mbrojt funksionimin e një shteti juridik, përmes mbledhjes së dëshmive si prokuror dhe mbledhjes së kundër dëshmive si avokat. Asë. Dhe tani, në të shumtën e rasteve, kemi vendime të seleksionuara për shkak se nuk mirën parasysh dëshmit e njërës apo tjetërës palë. Në këtë rast, gjithmonë janë më të ndëmtuar palët mbrojtë se le themi avokatët. Dhe cila është ajo, zoti Bujar, le themi, ajo baza kryesore që ju e merrni si dëshmi të dëshmis, për ta dëshmuar se e keni dëshmi, për të... si kundër dëshmi ndaj asaj që e thot prokuroria publike. Mbërësisht se kush është parë. Do të më falni për terminet që nuk është problem, nuk është shumë pyetje që lumë, mbërësisht se kush është parë me një procedurë penale, atëherë se apostrofuat se interpretimi i ligjit është shumë selektiv, dhe me të vërtetë është selektiv. Kemi një rast ne kur thuhet që provat për një rast konkret në aspektin administrativ nuk janë në mënyrë ligjore të siguruara. Nuk futen fish në thelpsi të provave. Kurse për ndonjë rast tjetër... A mund të shërbejnë indicje si dëshmi? Për ndonjë rast tjetër, kur janë ca prova, janë të marra në mënyrë antiligjore, por mbrëndësin e saj, përmbajtje e saj, vetë përmbajtje e saj, fletë për diçka, thirën atërët në protokollin e Unionit Evropian për lirë dhe të drejtet e njërit në një gjashtë të që nuk është mërënsi mënyrë se si arritëm të këta provat, është mërënsi shumë përmbajtja. Dhe më thonë, kemi standarte dyfisht në zbatimin. Dhe rastisht prokuroria çdo herë, në fakt gjykatat marrin anën fakt prokurorisë, të organit akuzës. Kur kund nuk implementohet parimi në dubje pro reo në rast dyshimin në favor të akuzuar. Kjo fal vakumeve ligjore që ekzistojnë apo thjesht interpretimeve. Shiçoni vetëm ta theksojve këtë. Tani se interpretimi i normave ligjore bëhet i dyanshëm, dhe ta kemi parasysh. Edhe mungon pak përgatitja profesionale. Në Angli, pavarësisht që i plotëson të kushtet, gjitha kushtet për qenë gjykatës apo prokuror, duhet të kesh një rregull të pashkruar, duhet të kesh mentalitet për qenë gjykatës apo prokuror. Pavarësisht që i plotëson normat apo kërkesat, kriteriumet, jashtë të gjitha kriteriumeve, rregullat e pashkruara apo rregullat e arta është duhet të kesh mentalitet për gjykatës apo prokuror. Se nëse ke mentalitet, do të dish ta zbatosh drejtësinë, ta materializosh, se ligji, si ligj është në aspekt formal. Ligjin duhet ta jetësosh në praktik, të jap shpirt ligjit. Po për ta jetësu, për ta interpretu, duhet ta interpreton vetëm ai i cili ka mentalitet për qenë gjykatës apo prokuror, jo dhe gjithkush. Po. Do të kuka. Mua gjithmonë më ka preokupuar një fakt që pse nuk kishim ne gjykatës shqiptar, prokuror shqiptar. Edhe shumë më herët në intervistë kanë thënë se fati i të dishuarit ose të akuzuarit shqiptar gjithmonë është në duart e Maqedonit. Pse? Në radhë parë, kontakti me policin që duhet t'ja vej prangat e tashur, është Maqedon. Shkon të gjyqtari hetus, Maqedon, prokurori Maqedon, gjykata Maqedon, deri gjykatën supreme Maqedon. E thosha, pse fati i lidhet vetëm me ta? Pra, duhet të ketë edhe në i polisë shqiptare, edhe në i gjykatë edhe prokurorë shqiptare. Edhe në këtë aspekt janë bë hapa të mëdhej. Për shumë, dheri në 97, në 124 prokurorës e ka pas Maqedonia, vetëm 2 kemi pas shqiptarë. Sot kemi 10%. Kemi gjykatës shumë. Po, që thot edhe kolegu, duhet edhe ata të jenë kuadër të pjekur në nivelin profesional. Problem në vjenë se mbahet një gjykim. Porota, gjykatës i kryesorë të porota, ose kur është këshilli prej 5 antarëve, nuk pse mos ketë në ata 5 edhe ndë një gjyqtar porotë shqiptarë. Vetë në pyetje Badinteri. Unë nuk dita, nuk kisha për ta intervistu për nësë Badinterit, por se Badinteri është një votim politik. Mirë po, do të thiresha në atë që kam thamë shumë maherët në Zaman, një gazetë, edhe kam titulluar kështu. Stërgjyshërit Maqedonë kanë qenë shumë ma demokratë se sa niprit e tyre sot. Këtë e ilustrojë se në kushtetutën e Kresnenës, në 1878,
dikur në kohë 6 muaj mbas lidhjes së Prizrenit ose në kohën e Kongresit të Berlinit, nxirret kjo kushtetutë. Edhe thuhet se kur palët janë një i krishterë dhe një muhamedan ose një maqedon dhe një shqiptar, një arnau dhe një vlefe turke të tjerë, porota janë gjys për gjys. Shëve çfarë zgjidhje fatlume dhe zgjidhje që rrezaton besueshmëri në atë porot. Se ka 5 shqiptar, 5 maqedon, 5 turq, 5 pra atë ne nuk e kemi këtu as si ide e jo ma të zbatojmë në praktik. Kjo duhet të gjithsesi. Dhe që edhe këtu të plusë, ku përmendëm këtë bashkëpunimin ndërkombëtar. Në periudhën 2004-2013, prima që dije, 5 miliardë dolare janë largu. Ku shkon ata? Për një shtet të vogël, si Maqedonia, për një vend të vobegët, të fluturojnë 5.000 dolar, e dikush 5 miliard, miliardë dolar, e askush të mos përgjigjet, kjo është fundi botës. Çka të kërkojmë ma për këti shteti? Prandaj duhet dojë mos, për mes prokurorës speciale, ta rënojmë këtë kullë kriminale. Jemi në minutat e fundit të këti emisionit, kur thatë tek shpresa e prokurorës speciale, do doja të lidhesha me votimin e prokurorës speciale në kuvendet cila i mori 113 vota. Tani, edhe ministri, por edhe njohësit e mirë të çështjeve rrethanave juridike në vend, thonë se miratimi i këti ligji është veç mo ka hyrë në sistemin juridik në Maqedoni. Por a kemi harmonizim me kushtetutën? Se është kushtetuse apo jo, nëse është pyetja aty, këtë le të deklarojë gjykata kushtetutë është më kompetente. Ndërsa sa i takon prokuria speciale e ka domosdoshëm vepron me raste konkrete se është pjesë e marrëveshjes për zhinës. Një rastisht edhe Komisioni Evropian e dha rekomandim për vendin tonë si vjet dha rekomandim të kushtëzuam, nëse të dojmë ta deshifrojmë. Në fakt Maqedonia ka humbur kushtëzim, në rekomandimin e ka humbur. S'ka rekomandim Maqedonia. Është e kushtëzume nëse zbaton marrëveshjen e Prizrenit, në cilën marrëveshjet Prizrenit është në mënyrë taksative dhe decide e specifikuar dhe theksuar se prokuria speciale duhet të punojë në mënyrë autonome. Që ta ketë rekomandim si e ka. Kur përmendi kolega pak për rastin që përmendi Evlenit, theksoi edhe një gjë. Kemi parë shumë filma, seriale apo asdi çka në Amerikë, shembull, është ka pas rastin të kemi dy trajnime me Odin avokat dhe amerikane. Prokurori 2 apo 3 vjet. Mendohet atë ngrit ndonjë akt akuzë për ndonjë ken apo jo. Pa fakte. Me fakte konkrete, më falni, me fakte konkrete dhe dëshmi tepër të fuqishme. Pasi që të siguron që ka mbledh dëshmit apo faktet konkrete, atëherë si thot populli nisët për një gjykatë ngrit akt akuzë. Kurse të në Maqedoni për një javë ngritet akt akuza, për dy javë mbyllet gjykimin, procedurë të shkurtë apo të gjatë. Dhe sot e kemi, sot jemi e këtu ku jemi. O dhe shëtë jepë mendimin tim për prokurorin speciale, a është kushtetuse a jo, dhe gjukata e kushtetuse, dhe zdo men që du ta jepë përgjegjen vetë. Por, ata që i kanë inicu që është që në ligjin në gjukata e kushtetuse për mbrojtjen e kushtetut shmëris, kinë se në kushtetut nuk është e para pame një prokurori e til, edhe kjo është ajo aduti i tyre. Unë kësha për ty pjetër. Ne e vërtet që kushtetuta përmendën prokuroria publike, ose por nuk hynë sila. Si që është formu kjo prokuroria speciale, ne kemi shumë ma herë të formu me prokuroria për ndjekje në krimeve të organizuare. Edhe ajo është një prokurori e veçantë për prokurisë republikane. Task force. Ndoshta nuk është aqendarë si që është kjo prokuroria speciale, por me i thaë, është një organ në vetë, është një organ me strukturën e vetë, për dërisa prokuria e për ndjekin e veprave penale, krimit të organizuar, egziston. Pse mos të egziston edhe kjo prokuria speciale? Njësi e veçantë. Paralel me atë. Kështu kemi arritur deri në fund të këti emisioni, para se të përmbyllun, sinqerisht ju falenderoj shumë që
ishit pjesë e këtij debati. Më vjen keq që nuk ishte i pranishëm ministria dhe përkundër asaj që ai konfirmoi ardhjen e tij, po ja që seanca në qeveri janë seancat e paparashikuara të kryeministrit ton. Dhe unë dëshiroj ju faleminderit prapë për ardhjen tuaj dhe për kontributin që e dhatë për këtë debat. Do ta përmbyllja këtë debat me një thënie se le të shpresojmë që prokuroria speciale do ta kryej punën e saj, do të ketë të gjitha mekanizmat, të gjithë bashkëpunimin për të ngritur të paktën procedurë parahetimore në kohën e duhur mbrenda këtyre 18 muajve, aq sa ka afat të caktuar, për rastet të cilët janë me rëndësi të veçantë për opinionin shqiptar, dhe të mos mbetet vetëm thënia që prokuroria speciale është si një mekanizëm ndihmës i liderit të opozitës Zoran Zaev për të amposhtur të pamposhturin Nikola Gruevski. Ju faleminderit për kujdesin, natën e mirë, shihemi në argumentin e javës së ardhshme.